Sikur të mos mjaftonin hallet e qytetarëve për të përballuar rritjen e çmimit të mallrave ushqimore, naftës, cigareve, kafes dhe shumë produkteve të tjera, papritur atyre i shtohet edhe detyrimi për të paguar gjobat në rritje të policisë rrugore, të vendosura pa prezencën dhe pa njoftimin e tyre. Pikërisht për këto, kryeministri Rama dje gjatë intervistës dhe gazetarit Blendi Fevziu në emisionin Opinion, u mundua të manipuloj publikun. Ai u tha qytetarëve se policia ka çuar njoftimet me postë, por shkak për mosmarrjen e njoftimit janë mungesa e adresave apo ndryshimi i tyre, çka bën sipas Ramës që njoftimet të kthehen mbrapsht. E vërteta është që një pjesë të njoftimeve qytetarët nuk e kanë marrë për shkak të kaosit që kemi trashëguar në sistemin e adresave, pasi të gjitha gjobat ju kanë shkuar me postë, një pjesë e tyre janë kthyer mbrapsht nga posta. Por në një intervistë për ABC News, zëvendës drejtoresha e përgjithshme e postës shqiptare Angelina Kola tha se nuk ka asnjë rast të tillë nga posta shqiptare. Drejtoria e përgjithshme e postës ka një marrëveshje me drejtorinë e përgjithshme të policisë për kryerjen e shërbimit për arkëtimin e gjobave. Nuk ka një marrëveshje që neve të marrim fletat e gjobave, na vinë fletat e gjobave të shpërndajmë qytetarëve që kanë marrë këtë gjobë. Pra zëvendës drejtoresha mohon në mënyrë kategorike që policia ka sjellë njoftimet për t'i dërguar në adresë të qytetarëve. Kryeministri Rama ose nuk e di këtë fakt, ose është informuar gabim prej vartësve apo këshilltarëve të tij.